vaj të nxehtë në vesh dhe më pas e ka ngrohtë provën se sa Mustafa është infektuar nga koronavirusi. 207 raste të reja të koronavirusit u regjistruan në Kosovë. Do pasta, këta vish kopi pasta. Shumë skajs, shumë vibes, mira. Hes grej i tretima para se më shku të shpia. Shumë gojle, për s'ka gojle, vish qa kopore. Se kur kopore gjithë koqore. Kapish, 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 kapish. Baby, fjallin më s'ma këthe, zemë më s'ma the. Ta dish, ta dish, jo se dhe ma prish. Faljem ish për sendit mira. Se kam shumë tripa. Tribal. Apo vjen me botini Gjero, gjero I bina qyterit me një Gjero, gjero I'm alright, I'm alright Bisa pa, bisa pa Nada shumë e god Ty e pini splif në autostrad Zemra të një thondo fjall Se kam shumë tripa Kam shumë tripa Kam shumë tripa Se kam shumë tripa Kam shumë tripa Karantina, ej, s'me me ndaj të shpia, ej Mantia fia, ej, i kom shtu 5 kila, ej Rallit, gaz, gaz, mos që për mas Shumë hajt, Elon Musk, edhe pak, shkoj dan mas Deshtën, s'deshtën pa bun, temen kur jo se lu Kur e piti tu poki e bigin vër me kriboj Fake friends, këllë më, kes, kes, këllë më Police, këllë më, more weed, edhe një Nuk pim, regula, no seeds E kom bo njët me gro, dhe iso dealin kom me pa Tripa, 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 tripa.